Banka Anglis po shqyrton një rishikim urgjent të skemës e sajtë të garancisë të depozitave, duke përfshirë rritjen e shumë sëmbulluar për bizneset dhe detyrimin e bankave që të parafinancojnë sistemin në një masë më të madhe për të siguruar akses më të shpejt në para kur një hua dhe në së falimenton skema e kompensimit të shërbimeve financiare të mbretërisë së bashkuar, por i shikohet urgjentisht pas dështimit të shpejtë të Silicon Valley Bank muajin e kaluar. Dështimi i kësaj banke dhe dy huadhënësve të tjerë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, së bashku me marrjen e detyruar të Credit Suisse nga UBS, i çuan aksionet bankare globalisht në një kthes, por tregjet që atëherë janë qetësuar. Governatori i Bankës Anglisë Andrew Bailey tha javën e kaluar se Banka Qendrore Britanike po për konsideronte përmirësimin e qasjes së saj ndaj pagesave të depozituesve për bankat më të vogla me fokus shpejtësinë e pagesave shkuarja mëtej tej dhe shqyrtimi rritjes se kufive të mbrojtës e depozitave, si pas ti, më të ketë implikimet të kostos për sektorin bankar në tërsi, shqetsimet në rritje për sigurin e bankave globalisht kanë ngritur pyetja rrethasaj se sa largë duhet të shkojnë në autoritetet për të mbështetur sektorin nëse është e nevojshme, veçanërisht hua si të rajonal në shtetet e bashkurat Amerikës. Regulatorit ishin të shqetsuar se kufiri për 85.000 poundi i në mbretrinë e bashkuar, mbulon të vetëm rrëth 2 të tretat e depozitave dhe se nivelli relativisht i ullët i parafinancimit nënkupton të vënesa për i të pak të një avë për klientët që të rifitonin aksesin në parat e tyre.